Kjo është java e shenjtë për besimtarët katolik që kulmon të dielën e Pashkës. Entja është dita e parë traditës të Pashkës, ku nisin dhe përgatitet për festën. Entja e madhe simbolizon darkën e fundit të Jezu Krishtit me 12 dishepujt e tij. Një ditë më pas të premten, ai kryqëzohet për të ringjallur të dielën. Besimtarët kanë nisur kryerjen e ritualeve. Të entën përgatiten vezët me bojën e kuqe, që simbolizon gjakun e Jezu Krishtit. Vezët besimtarët i thyen të dielën e Pashkës me njëri tjetrin për të treguar fitoren e jetës mbi vdekjen, atë që simbolizon edhe Pashka, kalimin nga vdekja në jetë. E entja e madhe që është sot është shumë e rëndësishme për katolikët, për Jezu Krishtin, për të gjitha. Ai ka dhënë jetën për njerëzit, për të gjithë, ka dhënë gjakun të gjitha. Do përgatisim mishqingje që kemi, do të thënë që do marrim, që do blejmë, bëjmë ritualet. Bëjmë dhe ato të kishës që janë, ato bukët e këtyre që bëjmë të kishës. Unë për shumëll bëj vezët, bëjmë të premten, bëjmë dhe të shtunën, për shumëll bëjmë dy herë vezët, njërë për shpinë, njërë për edhe mishqenë. Çdo gjë që do kungohet në kishë, çdo gjë të bukur. Nesër është e premtja e zezë që duhen ruajtur shumë gjëra, po do ta mbajmë veten, është si kreshme. Një kreshme që vazhdon një muaj, është dita e fundit. Pashka është festa më e veçantë e kalendarit të krishterë, por ndjesia dhe atmosfera e kësaj feste përfshin edhe besimet e tjera. Të themi të vërtetën, un jam bektashie, por më pëlqen shumë dhe më pëlqen edhe gjithmonë bëjnë një gjë të mirë, në një ëmbëlsirë e kam si tradit për festat, edhe për bektashit, edhe për krishterët. Mes përgatitjeve që kanë nisur në këtë vigjilje Pashke, lutjet e besimtarëve shkojnë për shëndet dhe mirësi. Të kenë mundësi ekonomike, njerëzit jenë të kënaqur, të besojnë njëri tjetrin, ta duan njëri tjetrin dhe jo të sulmojnë njëri tjetrin. Për shëndetin, për familjen, për Jezu Krishtin që dha jetën për ne, gjakun e tij kemi në vena tona. Vetëm shëndet, as edhe një gjë tjetër. Shëndet dhe vetëm shëndet gjithë popullit shqiptar dhe harmoni. Sipas traditës, ushqimet që përgatiten, besimtarët i dërgojnë të shtunën në kishë për t'i bekuar.